Dy ditë para fillimit të fushatës gjedhore, drejtori i policisë financiare Arafat Muaremi së bashku me zëvendës kryeministin për luftë kundër korrupsionit, Lufçon Nikolovski, parashtruan kallëzim penal deri te prokuroria kundër 5 personave për dëmtim të buxhetit të komunës së Petrovecit prej mbi 1.5 milion eurove. Njëri prej tyre është kryetar aktual dhe kandidat për kryetar komune të Petrovecit, Boshe Mitrevski, i cili tashmë 3 mandate drejton komunën, e pse pikërisht tash në prag të zgjedhjeve u hap kjo lëndë, edhe pse parashtresa anonime për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe pastrim parash është dërguar në majt të këtij viti. Pyetëm zëvendës kryeminist Nikolovski se është hakmarrje politike. Ne može pravdata da čeka i ne može da ne se postup... Sada može da odgovaram. Znači, uopšte ne me interesira, uopšte ne me mene interes i predmet da li je neko kandidat ili ne je kandidat. Ima točna predstavka za konkretni lica, institucijite postapile, nema ni tu jedan slučaj koji što je dostaven do kabinetot, a da ne je procesiran vo bilo koja institucija. To je razlikata od vremena režimot i od vremena VMRO DPMN. Përveç kësaj parashtrese janë dorëzuar edhe shumë parashtresa edhe për punën e federatave sportive, për çka tërë dokumentacioni është dorëzuar në prokurori publike për të vepruar. Dokolko në vistina ima predstavki za, i za segašnji funkcioneri, treba da se dostavet i do nadležnjit organi, odnosno do finanska policija. Mola? Znači, do kaj nas ne stignu nikakva predstavka, kao što se ja slušam, deka imalo nekoj predstavki. Dokolko ima, nije sigurno bidete uvereni deka će postapim. Kryetari i komunës së Petrovecit, Boshe Mitevski, na tha se nuk është në gjendje të flasë para kamerës, pasi që është infektuar me COVID-19, përmes një shkrimi përgënjeshtron të gjitha akuzat duke thënë se kjo që po bëhet është fushatë e zezë për shkak se është kryetari i suksesshëm. Edhe më parë ishte bërë kontroll prej shërbimeve të MPB-s, ku me muaj të tërë kanë shqirtuar dokumentacionet, nga ana e sektorit për krim të organizuar dhe korrupsionit, por deri më tani nuk ishte diçka kontestuese për prokuririmin në fjalë. Pyetja dhe në të njëjtën kohë, demanti është se Cecile SDM, e cila është 5 vite në pushtet, ndërsa tash një muaj para zgjedhjeve, nxjerr dhjam prej pleshtit, kinse fatura fiktive dhe larje parash, të cilat nuk kanë qenë të realizuara, kurse të njëjtat janë të paguara në vitin 2012. Ndryshe deri te prokuroria është parashtruar kallëzim penal kundër 5 personave fizik dhe 3 personave juridik për keqpërdorimin e pozitës zyrtare, ku ekzistojnë baza për keqpërdorimin e pozitës dhe detyrës zyrtare, nxjerrje të keqpërdorimit të pozitës zyrtare, keqpërdorim të procedurës për partneritet publiko-privat, për pastrim parash.